Gjykata administrative shkallës së parë Tiranë ka rrëzuar kërkesë padine 139 prindërve të fëmijëve të kopshtit Zybeide Hanëm dhe kompanisë Turgut Ozal, të cilët kërkonin rishikimin e vendimit për mbylljen e kopshtit. Avokati prindërve Franz Terihati dhe ai i kompanisë Isuf Shehu komentuan vendimin nga pikpamja ligjore, duke u ndalur edhe në shkeljet përkatëse. Fëmijëve po shkaktohet një dëm i rëndë, i pakthyeshëm dhe i atçasëm. Dhe pavarësisht gjithë këtyre rrethanave, gjykata sërish vendosi që të marrë një vendim negativ duke rrëzuar kërkesën për sigurimin e padisë. Hapi i radhës do jetë ankimi në gjykatën administrative të apelit. Kodi i procedurës civile, po ashtu dhe ligji për gjykatat administrative, parashikojnë qartësisht që të gjitha paditë hidhen me short. Në këtë rast jemi përballë një gjyqtare e cila po shqyrton një çështje në kundërshtim me ligjin. Ose të gjithë avokatët e Republikës së Shqipërisë që ndodhen përpara kësaj gjykate nuk janë në gjendje që të argumentojnë sakt, drejt dhe bukur shkaqet e pranimit të kërkesës për sigurim padije, ose realisht që ka një qëndrim të konsoliduar, e cila nuk ushtëzohet nga faktet, rrethanat, pretendimet, argumentat dhe bazë ligjore, por nga perceptimi i saj në lidhje me institutin e sigurimit padisë. Vendimi nuk u mirëprit as nga prindrit, të cilët theksojnë se do të ndjekin rrugë të tjera ligjore, madje edhe në institucionet ndërkombëtare. Vendimi ishte qesharak. Sot ishte një show i vërtetë. Domethënë dhe njëherë u faktua që drejtësia jonë lë shumë për dëshirë. Ne shpresojmë shumë deri në Strasburg, ne do bëjmë maksimumin ton që të harrim dhe të gjejmë të drejtën ton. Gjykata nuk mori parasysh asnjë nga opinionet, nga mendimet apo nga provat që ne paraqitëm në sistemin gjyqësor. Më herët palët paditse kanë kërkuar përjashtimin e gjyqtares Afërdita Maho, e caktuar për këtë rast pa short, por një kërkesë e tillë nuk u mor parasysh nga gjykata. Pavarësisht kësaj, betejë ligjore do të vazhdojë.